të cilët po e shohin bisedën edhe i përkasin komunitetit ose rom, egjiptian ose ashkali edhe kanë shumë interesim me qenë pjesë e festivalit, me ndonjë projekt ose biznes tyne, po që ja se kanë pas këtë informacion që po ndodh. A munden ende me ardhë me u Munden shfaq? ende me u bashkangjit, edhe pse programi është finalizu, po gjithsesi që ne jemi të hapën për bashkëpunim, sidomos me të ri të ndryshëm të cilët kanë interesim me na u bashku në festival, kështu që të gjithë janë të hapër të na ftohen, të bashkohen. Fatmirësisht, e di edhe nga puna ime se gazetare ndër vite që bashkëpunojmë, ka gjenerata të cilat janë të kyçur në politikë, në art, në teatr, kudo dhe është një krenari shumë e madhe kur e sheh qasjen edhe për shembull edhe në televizione ka persona të cilët punojnë çdo herë më shumë, të cilët pikërisht janë aty ku festojnë ngjashmëritë pa u theksuar tek krahasime. Dhe është një lajm i mirë që besoj Vorae ka pas një super efekt.